po kumbon. Pyjet shkëllqejnë, festa po afrojnë. Këtë vigjilje durata që pres. Jeti baby, shpirtin dije, tonë ndije. Kjo është nata jo. Do është liqme, e magjishme. Do t'i zbresim të vazojnë me ne. Gjithë shka duan për festa është të durojmë të shuri. Filoni zinxhirin e urimeve dhe duratave. Duroni 3 herë dhe merrni surpriza pa fund nga Telekom. Minuta giga e deri në 1 vit komunikim falas. Këtë vigjilje festash, urimet kumbojnë nga çdo dyqan Telekom. Gëzuar!